ndoshta gaboj, po autorusi është thotë që armiq dhe miq më të mëdhenj të letërsisë janë mësues të letërsisë. Armiq dhe miq. Po. Në fakt shikoj mësuesit e letërsisë. Sepse një mësues letërsi i keq ka shpif letërsinë. Kur thotë çfarë mesazhi ka vepra ku do. Megjithatë Mark kam përshtypjen. Po kam mësues letërsi që të lidhen. Kam përshtypjen që mësuesi i parë i letërsisë në kuptim figurativ fjalës është gjyshi, gjyshja, prindi, babai, nëna. Ti e sheh mënyrën se si ai mban rrëfimet e tyre. Mësuesi i letërsisë ka pas shumë mirë, realisht edhe. Mësuesi i letërsisë pasaj në shkollë ndikojnë sepse të fusin fiks në atë rrugën se si ku duhet të ecësh, si duhet të ecësh. Ishte mësuese, po ishte shumë mirë. Prandaj pyeta kanë të njëjtin pasion. Edhe gjuhën do të. Sepse shpeshherë vjen nga një keqardhje që një pjesë e veprave shumë të rëndësishme të letërsisë po humbin edhe nuk kam as interes në përshkolla për dikthyer. Mirela Kumbaro, mirëmbrëma, mirë se ke ardhur. Faleminderit. Kur e ke vënë dhe në çfarë mënyre ke vënë kontaktin e parë me librin? Shumë herët e vogël, unë mendoj që ca njerëz kanë fatin që ta zbulojnë librin shumë herët. Them fatin se nuk është merit. Kur të qëllon që të lindësh në një familje ku ka një raport para lindjes tënde me librin. Kjo ta lehtëson raportin, po e ke shtysën e brendshme e gjen gjithmonë rrugën për të shkuar te libri. Jo, do t'rregoj, do them dy momente. Për hir të së vërtetës, të dy prindët e mi, arsimtar, kanë pas edhe për zgjedhje, por edhe për profesion një marrëdhënie shumë të ngushtë me librin, dhe unë kujtoj marrëdhëniet e para me librin që kanë qenë sa libra në gjuhën ruse, që i sill mi gjente i mat, i cili i përket brezit të studentëve që Bashkimi Sovjetik. Jo, nuk ishte, këtu ka studiuar në vitet e para të universitetit, por shumë prej pedagogëve ishin rus dhe literaturën profesionale kishte rusisht, kështu që ishte një ndër gjuhët e tij të punës. Dhe ai më sillte në shtëpi libra me prralla rusisht, por mua më të rish një njerëz zakonisht shumë ilustrimet, që ishin bardhë zi si gravura, dhe kam një imazh të viziv. Viziv, po flas për 3, 4, 5 vjeç. Pastaj kam qenë abonu, ose prap vit tek pjesa e fatit, prindrit më kishin abonuar rregullisht tek revistat që kam pas qenë Ylka, fillimisht ka qenë Ylka, pastaj Fatosi dhe pastaj Pionieri. Dhe kjo ishte dita që vinin këto. Kështu që ky raporti me letrat vogla kishte figura. Kështu që këto kanë qenë raportet e para. Kisha rëmë se u merrni aty. Po libra. Dhe ishin në ilustrimet që ishin edhe piktur shumë të mirë. Ajo është një prej ndjesive që po i zhduket botës. Mbar mend? Ndjesi patjetër, është shtojë një me plumb. Ka ndjesira të tjera, patjetër, shtojnë të tjera ca. Dhe pastaj kam qenë në klasë të parë, fillore, kur kam lexuar romanin tim të parë, Ariu Artisti Gaqo Bushakës. Gaqo Bushakës. Është një roman që unë mbaj mend, më ka ndezur shumë fantazinë dhe nuk e di sa herë kam lexuar dhe pastaj vjen gjithë Gaqo Bushakat e tjerë. Por në këtë kuptim unë mendoj që kam qenë me fat. Dhe kur unë u bëra prindër, pra arsye kontaktit me librin që kishën se linda në një familje ku prindrit investuan në këtë për të pasur më shumë kontakt me libra se sa me lotra. Dhe kjo është meritë e tyre dhe fati im. Dhe këtë merakun e kam pasur shumë tek fëmijët e mi dhe kisha frikën, a do kem unë mundësin që t'i edukoj fëmijët, që ata të kenë këtë raport të fort me librin dhe ata të jenë lexues po aq sa unë. Atëre, në fakt se cili nga ata ka zgjedhur rrugën e vet e kanë raportin, jo në mënyrë të njëjtë, por një mjek pediatër neonatolog që është dhe një personazh shumë i njohur, Eduard Tushe, që ka qenë mjeku që më ka shoqëruar në hapat e para të prindërimit, kur unë i bëja këtë pyetje, çfarë duhet bëj unë që fëmijët e mi të lexojnë dhe të kenë këtë raport me librin që kanë pasur unë, e më thoshte gjithmonë, mos u mundo, thoshte ta bësh të me forcë. Mjafton që ata të shohin çfarë bën ti dhe ata do bëjnë të njëjtën gjë. Kjo gjë ja merret në mënyrë shumë natyrale. Natyrshme që se sa arrihet pastaj kjo